Presidenti i Serbis Aleksandar Vucic ka deklaruar se marveshja me Kosovën nuk është e mundur pa një mbështetje të plot ekonomike për Serbin. Gjatë një konference për para kreu i shtetit u shpreqarë se arritja një pakti mes Prishtinës dhe Beogradit do të jetë e vështirë. Ja... Nuk jam me... optimist lidur me marveshjen. Nëse mendoni se marveshja është e mundshme pa paketën gjithë përfshirëse, pa ndihmën shtesë ekonomike, rritjen e shpejt në të gjitha fushat në Serbië, të cilët kanë të bëjnë me të ardhmenton asë që më shkonë dërmën të ju flasë për marveshje. Duke ju referuar deklaratës të bërë më parë për Agencinë Reuters lidhur me antarësimin e Serbis në bashkimin Europian në vitin 2025, Vucic është preoptimist, a i nënvizoi se kishte folur me bashksin dërkomtare shumë herë për këtë qështje.